Është vështirë të ndjekësh 10 stacionet bienale së artistëve të rinj të Mesdheut nëpër Tiranë me kamera. Të shohim çfarë po ndodh në një nga stacionet, Hotel Destil, pranë liceut artistik. Janë dy ekspozita. E para e artistit italian Emanuele Razza Senior dhe dyta e artistit meksikan Salvatore Gion Marezi. Artisti italian prezanton një vepër që i dedikohet historisë e ndacakëve në rrugët e Italisë, ndërsa meksikani ka një projekt me karikatura për kufirin mes Meksikës dhe Shteteve të Bashkuara. Dy artistët nuk i gjejmë pranë ekspozitave. Kështu vendosëm të mësojmë se çfarë përgatitet në dy ditët e tjera të bienales. Këtu duket, pas ka ndërman ta kthejnë gjithçka përmbys. E po, kjo është edhe tema e bienales, si në shtëpinë e tyre. Ja, artistët Fabio Cavallari dhe Ilaria Genovevezio do të ndryshojnë ambientin për një dialog mes personave që jetojnë aty dhe përdorin këtë hapësirë publike. Fabio ka lyer, shton koshat për materialet e ricikluara e me gjerë. Dhe kjo shtëpi për dy breshkat e hotelit është e sa po bërë nga dora e artistit. Performanca e tituluar Domestic Action nis të hënë në orën 12, ndërsa në orën 19 të ditës së hënë në hotel do të zhvillohet dhe një performancë e guximshme e artistëve serb e tituluar Uebi Kuq nga Kristina Aleksova, Ziva Petric e Olja Grubic, ku kjo e fundit do të performoj nudo. E fshiur pas një perde, mund të shihet në një Skype dhe performancat në këtë stacion nuk mbarojnë këtu. Ndërsa udhtojmë nga qendra kulturore Turbina, Galeria Kombëtare e Arteve, Muzeu Historik Kombëtar, Piramida e më gjerë, na duhet të ritakohemi disa herë me projektin Tirana si Gjade, kuruar nga Flori Gjini. 1350 metra katror u piktua në një kohë rekord për 20 orë. Një shenjë mirë se ardhjes kjo si Gjade e bukur e zonës së Shëngjergjit. Me këto surpriza e risi, Bienalia do të vijojë deri më 9 maj. Të 230 artistët pjesëmarrës janë bashkuar temës së shtëpisë, duke kaluar nëpër katër elementë kryesorë: historia, konflikti, ëndra dhe dështimi.